një zi e madhe në shtëpi, edhe fotografitë e tyre ishin të mbuluara me perde të zezë. I kishin zmadhuar të marubi, por i kishin të mbuluara me perde të zezë, nuk i shikonim. Në ra gjithë burrat e shtëpisë ikën, ne s'kishim asnjë burr në shtëpi, gjithë gra vetëm vllai im, 3 vjeç. Pas perdes u mbyll një epokë. Një histori sa tragjike aq edhe e lavdishme të vëllezërve patriot, që e deshën atë dhe unë, lirin dhe dijen. Një histori që Vera, 4 vjeçare, do të mësonte shumë vite më vonë. Do të mësonte bilancin tragjik të kryengritjes së Delvinës, ku mbetën të pajetë 2 xhaxhallarët e saj, Etemi dhe Tasimi, ndërsa babai, i ndrituri Ismet Toto, do të dënohej me vdekje. Kishte qenë një ndër figurat më të spikatura intelektuale në Shqipërinë e viteve 30, shkrimtar, publicist, përkthyes dhe në punës shtetëror. Do ta lexonte me dhimbje dhe krenari letrën që ja ati la para se të barej në litar, një testament i dinjitetit të një intelektuali të shquar. Rrëfimi për ekzekutimin e tij e kisha dëgjuar në shtëpi, kisha menduar që ndoshta edhe nuk është i vërtet, por kur u gjend një dorëshkrim kujtimet e drejtorit të bankës, degës së bankës kombëtare të Korçës, Mario Astarita, u gjet në arkivin e bankës në Itali, përshkrimi i ekzekutimit të Ismetit, kam kuptuar që ishte e vërtet. Ai e ka hequr vet stolin, duke bërtitur që nuk është bërë xhelati i Gjirokastës të heqi stolin Ismet Totos. Kam bërthyer xhaketën, është krehur, edhe ka bërtitur pastaj do ma marrë hakun rinia etj etj. Letra e tij nga burgu është lexuar realisht në gjitha shkollat e mesme të Shqipërisë. Këngët e vajit që janë kënduar me ligje, Labëria është e famshme e jugut Shqipërisë, edhe Veriu e ka, me ligje për vdekjen e këtyre djemve të Labërisë. Regjimi asaj kohe i ka grumbulluar, i ka censuruar. Sulmova jetën dhe më pushtoi vdekja me kthetrat e saj të ndyra. Më masakroi përsë gjalli. Kënga ime papritmas u kthye në një ulurim shurdhuese. Dhe unë, besnikit të rurit tim të shëndosh, i trënditur që ndroj në këmbë dhe vërej se ato ligje të psikologjisë në për të cilat ecën jeta dhe zhvillimi i një turme janë të vërteta. Sundojnë vetëm ata njerëz që meritojnë dhe duhet të jetojnë. Ata njerëz që janë në lartësinë e vdekjes dhe e shikojnë atë drejt për drejt, pa frikë të merr. I vdekur mund të jesh më i madh dhe më i fuqishëm se i gjallë. Më tepër na udhëheqin të vdekurit se sa të gjallët. Madhështia dhe forca e një njeriu kompletohet pas i vdes. Miqë dhe shok në jetë pata pak, gjithsej 5 a 6. Vetëm me ata u kuptova plotësisht. Nga hiçi erdha. Në hiçin shkojmë. Ai çasti i shkurtër që quhet jetë, duhet ta mbushi me fisnikëri, me shpirt ngrohtësi, me gjallëri dhe sidomos me mendime. Sa je gjallë, digju, e në për atë djegje, lësho dritë e ngrohtësi. Bota nuk është e atyre që ngrohen. Bota është e atyre që digjen. Ismet Toto. Kur kam shtypur artikujt e gjyshit që i gjeta me shumë mund, para me kishin punuar 2 zotëri të cilët sot nuk e di njëri për tyre, ndoshta dhe jeton, Ibrahim Gani dhe Alil Qëndro. Alil Qëndro e di mirë që nuk jeton, cilët ishin të adhuronin dhe të dashuruar mbas penës Ismetit, grumbulluan artikujt e tij. Unë thjesht i lexova, nuk isha patur fatin të lexoja më përpara. Idetë e tij më kishin ardhur nëpërmjet asaj që rrëfesh në shtëpi. Do të thot nëpërmjet tezës time, Dajes, nënës time, të afërmet tonë që vinin në shtëpi dhe që flisnin.
por kur i kam rishtypur vetë këtë që e kishin bërë miqtë e familjes tonë, që përmenda pak përpara, të them të vërtetën jam djerë jashtëzakonisht keq. Jam djerë keq sepse kam kuptuar që unë kisha humbur një gjë shumë të madhe, që nuk e kisha njohur. Nëna ime që nuk u rrit me baba, kujtimi i saj vetëm ishte në një varg ose anijet vogël në Sarandë. Ajo është vetëm 6 vjeç, e kishte si hije, mbante mend, që ishte me kostum të bardhë, lino, për kohën ishte krejt normale në verë, që bën një shëtitje në det. Kjo ishte i vetmi kujtim i saj. Do ta kisha njohur. Nëse do t'i mbjetonte luftës dhe pas luftës. Baba jon i ka lënë nënës rrogën e fundit. Kjo që gjithë pasuria. Prandaj o detyrua të qepte. Kishë mësuar në shkollë në Selanik, se ata kanë qenë në Turqi. Gjyshi im nga nëna kanë qenë drejtor dogane në Selanik. Nëna ime dhe tezja kishin 2 vlezrit. Tezja ishte e madhja, ishte e martuar me Temin, pastaj u martua dhe nëna ime me Ismetin. 2 motrat, 2 vlezër. Dhe jetonim të gjithë bashkë, mbas vdekjes. Para vdekjes jo. Se xhaxhai ka qenë me punë në Shkodër, në Kukës, në Peshkopi, kurse babai ka qenë këtu në Tiranë. Në fund fare që në Sarandë. Ka qenë dhe në Burel, në prefekt Burel. Unë nuk pata fatin të njihja gjyshrit e mi, por familjarë të tjerë mua ma kishin thënë në mënyrë të pavetdijshme në fillim, dhe pastaj dal nga dal me kalimin e vitave e kuptova që ishte praktikisht një libër historie i rrëfyer me gojë, i vërtetuar me dokumenta, jo me libra, me dokumenta, dhe një histori e trisht e cila natyrisht është për një familje, në këtë rast familjen e nënës time, nga babai po dhe nga nëna e saj, një rrëfim që do të thoja pasqyron krejt atë çka ka ndodhur, jo vetëm në jugun e Shqipërisë, sepse gjyshja ime ishte lindur dhe rritur në Thesali, do të thotë lindur ose në Ellason apo në Trikalla, dhe ishte rritur në Selanik, dhe për shkak të këmbimit të popullsive greke, turke, marrëveshjet e famshme, të këmbimit të popullatës, unë në kujtesën time kam fjalën andallai, që kam përshtypjen që vjen nga greqishtja, që do të thotë shkëmbim. Ata u rikthyen në qytetin e tyre të origjinës në Leskovik. Do thotë është pak a shumë një rrëfim i popujve të Ballkanit në shekullin e kaluar. E njëjta gjë për gjyshin që vjen nga Mikrahin, po themi, që ka bërë emër në historinë tonë, nga Labëria, do thotë është jugu i Shqipërisë që mua më erdhi nëpërmjet familjes Toto dhe Kënata, mua më erdhi rrëfimi i asaj që ndodh në jugun e Shqipërisë dhe pak më vonë edhe në kryeqytetin tonë. Sepse gjyshi do të vinë në kryeqytet, vëllezërit e tij do të jenë këtu, do të jenë kontribues të ngritjes së institucioneve të shtetit shqiptar, dhe puzzle-i i kujtesës time, por i kujdo, se si unë janë mjaft të tjerë, që në shtëpi e kanë dëgjuar, unë pata fatin edhe ta lexoj, më vjen edhe ajo e veriut të Shqipërisë nga babai im. Në këtë përplasje kujtimesh të rrëfyera me gojë, unë kam patur fatin të takoj njerëz që kanë jetuar ato kohë, të më rrëfejnë. Kam patur fatin të lexoj dokumentat e kohës, ndoshta jo të gjitha, sepse jo të gjitha dhe kanë shpëtuar furisë së kohës. Shiko, xhaxhai im kur u bë në Gjirokastër qarë komandant, e ten Toto, se tash më kujtohen një nga një gjitha, më fale. Gjën e parë që bëri qestmen në Progonat. Se vajtin Progonat dhe i pa që gratë me Bruxella shkonin 1 orë tha për të mushur ujë. Edhe sot e kësaj dite te qesmja e ten Toto, thonë. Nuk ja hoqen dot emrin.
se ju bëri një lehtësi të madhe, ju pruri ujë në fshat. Edhe me rrogën e tij. Rrogën e parë të tij ka bërë qesmen e fshatit. Nuk i tha bashkisë, hajde ti mblidh taksat e njerëzve të do bëj qesmen unë. Kanë qenë njerëz të sakrificës, nuk kanë qenë njerëz kështu të pasur. Kush e di sa pasuri u kanë lënë, më thanë mua në 91-shin. Jo, thash unë. Ne s'kemi, edhe në shtëpi me qera kemi ndetur, thash. S'kemi pas asnjë pasuri, thash. Po, e keni tha atje në fshenjë. Ja, thash. Ajo shkatrima që është në fshat, thash, unë ja kemi lënë fshatit, le ta bëjnë shkollë, le ta bëjnë qatë kënë qef. Neve thash, s'kemi nevojë për të, nuk do shkojmë të banojmë në fshat. Ç'na duhet ne ajo? Thash, ja. E ka njohur, edhe këtë ne e kuptuam mbas 90-s, kur një miku i tij na rrëfeu historinë, unë parathënin e librit dhe kam shkruajtur, një përplasje të djemve dhe burrave, po themi elitës intelektuale të asaj kohe, në ato kafenet pak që kishte Tirana, si që ishte Kursali, kur mentor shoku Nipi apo stërnipi Ilyas Pash Dibrës përplaset ashpër me Enver Hoxhën për fjalët që ai ka thënë kundra Dibranëve dhe kosovarëve, do thotë shqiptarëve të ngelur jashtë kufive politik të Shqipërisë, ngrihet për ta qelluar dhe Ismeti futet në mes dhe i thotë: mentor, nuk e pse ndyen duart me atë, thot, është aq maskara sa ti e bështyn dhe ai thot po bie shi. Kaq do të mjaftonte që familja e ngushtë e nënës time do të thot gjyshja me 3 fëmijët e vet, jetim, sepse dhe motra e saj janë dhe kunata e shoqja e temit, edhe ajo ka 3 fëmijë, por kjo bërtham familjare kaq e vogël do të sulmohet egërsisht mbas luftës, edhe pse kontributi i tyre në luftën antifashiste ka qenë i jashtëzakonshëm. Selaudin Toto, vëlla i Ismetit, Tasimit dhe Etemit, ishte me studime në Itali. Ai do të mësonte patin tragjik të 3 vëllezërve të tij, për të marrë menjëherë vendimin e kthimit në ato be. Vehej për 6 fëmijët jetim të vëllezërve të vrarë. Braktisi një karrierë të ndritur që sapo kishte nisur, për të marrë mbi supë një barë që nuk ishte e tij, por që e ndjeu si detyrë të shenjtë. Edhe ky xhaxha i vogël ishte në Itali në universitet. Ko ne rinim në një shtëpi që ishte me 2 kate. Katin poshtë kishim atë një dhomë që ishte kuzhina dhe që bënim to. Kështu një dhomë ishte dhoma e pritjes. Lart korridori ishte shumë i madh i shtëpisë. Lart e ndam me kompensat. Aty flinte ky xhaxha i shkret. Një dhomë kishim neve, nëna ime me 3 fëmijë, edhe tezja 3 fëmijë, kishte 3 vajza. Kjo ishte gjithë. Edhe disa paguani 4 Napoleona në atë kohë, qera shtëpie. Me thënë drejtën, ai nuk ishte i djathtë. Ai ka përkthyer i parit nënën e Gorkit në këto, o te Minerva, o te ajo tjetër, Arbëria. Kanë qenë këto. Edhe disa pjesë të Tolstojt i ka përkthyer në atë kohë. Ishte si mod në atë kohë, në Itali përkthenin shumë nga këto të rusëve. I kishin Çehovin e këto të gjitha. Unë në atë kohë e vogël fare kam lexuar në gazetat se i kishim koleksionet, edhe mbas dite na i nxirrte nëna e shkret. Thoshte na tash i lexoni këtu se ka gjëra të bukura. Edhe
merreshim me lexim të 3 fëmijët. Familja Toto do t'ishte sërish në ballë të betejave për liri. Selaudini u angazhua në lëvizjen antifashiste, por edhe mbesat edhe nipi i tij. Vetëm 13 vjeçe, Vera u arrestua nga nazistët më 4 shkurt 1944, bashkë me motrën, vëllain dhe kushërirat, për përfshirjen e tyre në lëvizjen çlirimtare. Ende fëmijë, por me zemrën e mbushur me ideal si baballarët e tyre, kishin shpërndar trakte dhe thirrje për liri në rrugët e errta të Tiranës së pushtuar nga nazistët. Në burgun e 4 shkurtit, Vera përjetoi tmerrin, britmat prej torturave dhe vrasjen e të rinjve, bijtë e intelektualëve Tiranës. 45 ditë që e rritën para kohe dhe lën plagë të pashlyeshme në kujtesë. Ne ishim në burg të 3 vajzat e mëdhaja. Unë, motra ime dhe vajzë Xhaxhajt e madhja, me 4 shkurt na kishin zënë në burg të 3-ja. Unë kisha bërë 13 vjeç. Natën, në mes natës, erdhën SS-ët, na morën të 3-ja. Brenda 24 orëve të nënës tonë, i doli u bë gjysma e fytyrës si ekzem. Më vonë kemi marrë vesh që si ndodhi, se u desh vite të tëra që avash të ikte, po ajo mbetesh diku. I morën të 2 vajzat, unë isha e vogël, 13 vjeç, motra ishte 15, 2 vjet ishte më e madhe se unë. Ajo e Xhaxhajt ishte më e madhe. Na kanë çuar te gjimnazi i Tiranës, nuk e dini, ju jeni të ri. Gjimnazi ka qenë ku është Kursali, në qik më poshtë. Aty ka qenë gjimnazi. I ka pas ato dhomat e mësimit, si në universitet me shkallë. Se dhënë të shkalla e parë deri të shkalla e 5. Edhe aty na vini për të fjetur, ishim 80 e ca vetë aty. Në atë dhomë ishte dhe Ali Visha i shkret. Tiranas është. E vran atë. E morën natën dhe e vran. Kemi qenë të gjithë që ishin intelektual të Tiranës, rini, të gjithë aty na futën. Mo më kanë vajtur 45 ditë. Aty. Të gjithë kujdesoheshin se është e vogël, të është në gjyna, mos e lini të mërdhihi. Na, më hidhnin palltot e mëdhaja të tyret, se ishte shkurt. E friksuar, e drobitur, por e gjallë, ajo kujton takimin me Qazim Ulletin, atëherë prefekti i Tiranës, për të cilin ajo ruan një respekt të thellë për rolin që luajti në lirimin e saj. Pastaj më liroi ai. Qazim Ullet. Ai ka qenë goxha zotni. Ma thënë drejtën. Ishte antizogis, erdhi në kohën e Italisë. Nuk e di. Janë bërë kohrat shumë të vështira. Ti s'di njeriu për këtë thot mire, për këtë thot keq. Unë si ta shej më mend kur të më lironin, erdhi në Nashkret, bashkë me një nga ata ushtar xhandar që ishin, edhe më quan te Qazimi në prefekturë. Mua edhe një tjetër ka qenë një Selami Gjomo. Si ta shej mbaj mend. Po ç'deshe ti me Xhajtën? Ç'punë ke ti thot merresh me këto punë? Unë rria e dëgjoja ç'të, edhe i tha mamaja shkret. Zoti Qazim tha, mos u mërzita se unë nuk e lë më të dal nga shtëpia, tha. Aty në shtëpi me mua do ri, tha. Mere, tha. Mere, tha, s'është. Fluturën jo, e çu në burg. Atë tjetrën e çu në gjyq, se ajo punonte në shtypnin atë gazetën, Zëri i Popullit. Ilegale që ishte. Me atë vllajën e Todi Lubonjës. Edhe u martua pasaj me të vas çlirimit. Shumë ti. Gjëra që
Kur ri me ndoj tash i them, si na kishte marrë mendjen Zoti. Ky vllai i shkret ishte i vogël, 10 vjeç, që 3 vjet më i vogël se unë. Gjithnin kongresin e Përmetit, nuk e harroj kur në maj që ka qenë. Janë gjithnin ato traktet me brum këtu shkonte te shtylla e ngjiste dhe ikte. Që po ta shikonte në një ushtar nga ato gjermanët ose ta e vriste në vend. Shtëpia e Totove, e mbushur me kujtime dhe dhimbje, u kthye në një bazë të rëndësishme të luftës çlirimtare. Enverja, nëna e Verës, bashkëshorte e Ismet Totës, një grua e fortë dhe e përkushtuar, u bë pjesë aktive e kësaj lëvizjeje, duke krijuar lidhje të ngushta edhe me Nexhmije Hoxhën. Me besimin që fitoi, u zgjodh në strukturat drejtuese të grave komuniste, duke dhënë kontributin e saj në organizimin e grave për çlirimin e vendit. Shtëpia që kishte jetuar shumë tragjedi, tani i frymonte rezistencë. Ajo ishte një grua e re, hyri në lëvizjen nacional çlirimtare me gjithë shpirt, se ishte djegur nga autokracia e zogut. Kështu që ndeti sa u liruam neve gjasme, po ato vajzat ikën të dyja, motra ime e madhja. Dhe ajo e xhaxhait e madhja, ato ikën. Ilegale. Ne kishim shtëpinë bazën e luftës. Edhe ilegal kemi mbajtur me muaj në shtëpinë tonë, që kanë qenë të sëmurë në spital, nga spitali i binin të neve. Kemi pas një aktivitet të jashtëzakonshëm. Dhe nënën time, Nexhmije Hoxha, në Berat, e zgjodhi antare të Këshillit të Përgjithshëm të Gruas. Nën presidente. Me propozimin e saj është bërë. Më një herë mas luftës, xhaxhai Selaudini u bë deputet, ajo punonte në Ministritë Jashtme. Tirana ishte në shtet rrethim, ajo mbajti arkën edhe gjithçka në kurrizin e saj, kur asnjëri nuk piptinte më në Tiranë, të gjithë kaluan në ilegalitet të plot. Qarkori i Tiranës që të gjithë në familjen Toto, me jetimët, 6 jetim, vazhdonte të punohej për luftën kundra pushtuesit.